Gjatë një seance që zgjati rreth një orë, prokurori i çështjes Arben Kraja deklaroi se kërkesat e avokatëve për të shpadur të pavlefshëm dhe të papërdorshëm aktet e prokurisë së posaçme është e pabazuar në ligj dhe prova. Kraja u shpreh se të gjithë pandehurit si fiziku ashtu edhe ato juridik duhet të gjykohen së bashku dhe se çdo kërkesë për ndarje të çështjes ose gjykim të shkurtuar nuk mund të pranohet. Ai theksoi se pretendimet e mbrojtjes për një proces politik ndaj të pandehurve nuk qëndrojnë dhe kërkoi që gjykata t'i rrëzojë ato. Trupa gjykuese vendosi të marrë 2 javë kohë për të çurtuar kërkesat dhe për të dhënë vendimin përfundimtar. Nga ana tjetër, Jamar Maltezi, i dyshuar për korrupsion pasiv dhe pastrim parash, qëndroi i heshtur gjatë pjesës më të madhe të seancës. Megjithatë, në përfundim të saj ai deklaroi se hetimet 30 vjeçare ndaj Sali Berishës nuk kanë zbuluar përdorimin e fondeve publike. Toka e përfshirë në çështje ka qenë gjithmonë private dhe nuk ekziston asnjë dokument shpronësimi nga shteti komunist. Vendimi i gjykatës pritet të shpahet në 27 tetor në orën 13. Ai do të përcaktojë nëse kërkesat për mbrojtje për shpathjen e pavlefshme të akteve do të pranohet apo do të rrëzohet, duke i dhënë kështu një drejtim të qartë më tej zhvillimit të kësaj çështjeje që ka tërhequr vëmendjen e opinionit publik dhe medias.